shkojmë të dëgjojmë se për çfarë ishte thirrur zoti Ndoka. Do skuqë, i ka ne, o skuqë, hapu këshumë nga kamë. A mos, go pristi. Po nuk e merë, nuk e merë. E kene mu mërë, zemë, e kene mërë. Dhe në shtu qika. Jam bjëm. Ja, patiso, qëpar ishte kjo vizit ka që shkurë në spak? Oliso, të lutën. Oliso, Oliso, je shumë kjetë. Në kanë të krabë njëtë të tiso. Në... A, së tida të ashtë kjetë. Oliso, si që jeni ndjeni në këtë fushat zgjedhore, Rilindja ka bërë një batërdi dhe në këtë aspekt ne kemi monitoruar dhe kemi paraqitur në SPAK një mori pa dish për këtë batërdi. Sot disha për të diskutuar në lidhje me dy çështje. Në lidhje me zonjën Malinda Bufi si kërcënuese, shantazhuese e qytetarëve për t'ju devijuar me dhunë votën dhe për të famshmen çështje të aktivistit. Për të famshmen çështje të aktivistit që po ashtu shantazhonte administratën, kërcënonte administratën dhe survejon administratën. Të dyja këto janë krime të rënda zgjedhore dhe ne do t'i shkojmë deri në fund. Për këto dy çështje ju thash, për çështjen e famshme të aktivistit dhe për krimet zgjedhore të Majlinda Bufit. I paraqitet prova prokurisë posaçme. Të gjitha provat që disponojmë i janë dorëzuar dhe do të vazhdojmë çdo dokument që do të disponojmë do ta paraqesim. A ju është konfirmuar që ka nisur një hetim penal apo SPAK-u është ende në fazën e verifikimeve? Fakti që jam unë këtu do të thotë që hetim penal ka për çështjen e aktivistit dhe për zonjën Bufi. Vota me dhunë dhe me presion duhet marr fund. Vota duhet jetë lirë. Ne jemi këtu për të qëndruar kësaj deri në fund. Regjim nuk mund të pranojë Shqipëria. Shqipëria ka nevojë që të zhvillohen zgjedhje të lira me standarde, të zhvillohen zgjedhje ku qytetari të vlerësojë votën dhe jo vota të kthehet në mall tregu, ku qytetari të jetë objektiv në gjykimin e tij ndaj politikës dhe politikanëve dhe jo të jetë i dhunuar, i shantazhuar, i diktuar apo i blerë në vullnetin e tij. Për këtë jemi dhe do të rrim. Keni ju një qëndrim për faktin që prokuroria deri më tani në të gjitha rrethet ka arrestuar apo ka vënë në letin vetëm eksponent të opozitës të koalicionit bashkëfitor? Që koalicionit bashkëfitor në këto zgjedhje nuk kishte përballë vetëm Rilindjen, por kishte përballë pushtetin, shtetin, po që të kemi qartë, që kishte përballë shtetin me të gjithë mekanizmat e tij, krimin, paratë e krimit, paratë e korrupsionit, kjo nuk përbën ndonjërisi. Ajo që thatë ju tregon që prokuroria dhe policia kanë qenë të gjitha në shërbim të regjimit për të tysnuar, shantazhuar elementët opozitar, ndërkohë që policia shoqëronte kriminalët që shpërndarin paratë, shantazhonin, policia shoqëronte kandidatët e Rilindjes dhe stafet e tyre që shpërndarin para, pra kjo nuk përbën ndonjë gjë që nuk e din tashmë opinioni publik shqiptar. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të rrim deri në fund, zotë gjendur deri në fund kësaj gjëje. Çështja jonë, kauza jonë për votë të lirë dhe për një shtet ku ndahet partia me shtetin, do të jetë kauzë që ne do të qëndrojmë. Faleminderit.